Veç pak abi. Hadi, go! Lan, çat! Edhe sot në shënim të festave tona kombëtare, jemi këtu në Prekazin Heroik, aty ku i ka rënd historia e luftës çlirimtare, po ku i ka rënd edhe liria e popullit ton, për të nderuar kontributin e jashtëzakonshëm e titanik të familjes Jashari në krye me kryekomandantin Adem Jashari, por edhe për të uruar gjithë shqiptarët kudo që janë për festën e flamurit, për 28 nëntorin e Krujës, 28 nëntorin e Vlorës, 28 nëntorin e Prekazit, por edhe për të përkujtuar daljen publike në këtë datë të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Është një festë e cila duhet na frymëzoj secilin për të bërë punë të mira për popullin ton, për vendin ton, dhe është një festë e cila duhet na përkujtoj sakrificat e gjeneratave të shumta për lirinë dhe shtetin ton. E normalisht është edhe një festë e cila na emocionon, sepse nuk i kemi në mesin ton themeluesit dhe udhëheqësit e ushtrisë lirimtare të Kosovës, Hashim Thaqin, Kadri Veselin, Jakub Krasniqin, Recep Selimin dhe shokët e tyre të cilët po zhvillojnë edhe sot e kësaj dite. Besoj shumë betejën e fundit për drejtësinë dhe lavdinë e luftës çlirimtare. Edhe një herë urimet gjithëve 28 nëntorin, pritshim të bashkuar edhe shumë nëntora të tjerë. Faleminderit.